Ue, e jelë, këm pas ka dollë, bre. Ajde, lëkëm. Vima që atë aparat gjokut të moti që qenë, zë të shka pëtërion, ba. Po mërë, që mërë? Ua, faliminderi, qëmë. I, bë, në, në. 22 që qeri, hej. Krejt për shtresi. Ua, te i kifojet, se shpirtin vëtë ma prune. E, bëj, bëj, nëshë më pisyve.